si kuvend kemi detyrimin që menjëherë të bëjmë shfuqizimin e atij ligji, të bëjmë shfuqizimin jo vetëm sepse është antikushtetues, por sepse tashmë e keni të shkruar nga Bashkimi Evropian që është pengus i rrugës së Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Është jashtë standardeve që kërkon Bashkimi Evropian. Nuk mund ta ktheni Shqipërinë në pika të vogla të Mirela Kumbaros. Edhe ky ligj u kalua dhe u miratua në kohën kur Mirela Kumbaro ishte ministre e mjedisit. Mirela sot po hetohet për çështje para 10 viteve. Kur t'i vi radha për t'u hetuar për këtë ligjin që ka bërë par vjet, do jenë shkretuar zonat e mbrojtura. Kështu që ne nuk mund ta lëmë që zonja Kumbaro t'i vi radha në SPAK për zonat e mbrojtura, se ndërkohë është masakruar Shqipëria. Por duhet të ndërhyjë kuvendi, duhet ndërhyjmë në mënyrë të përbashkët, meqense është kërkesë e Bashkimit Evropian, dhe të fusim ndryshimet ligjore për të shfuqizuar atë masakër që po bëni në zonat e mbrojtura me fadroma kudo, pa nevojë për leje, sepse sot praktikisht në Shqipëri nuk ka më zona të mbrojtura. Ka vetëm pika të vogla të Mirela Kumbaro.